Zoti Majko, për po, replik? Unë, jo, nuk do bëj replik, po. Do bëj një koment që lidhet edhe me vlerësimin që bën dy kolegët e mia të opozitës. Dëshiroj të shpjegoj edhe përballë kolegëve se vlerësova që ta marr përsipër të bëj një koment dhe të kërkoj një ndjes karshi gazetarve për shtyrjen e mikrofonave sot në mëngjes. Në veçanti, ndjesën më të veçantë dëshiroj t'ja ofroj gazetarës si ka qenë shtatzën. Ju faleminderit. Bravo Pandi. Po, zonja Ulliri.